Po, kur me të vërtet do të duam Muhammedin sallallahu alaihi wasallam më tepër ne? Kur ne do t'ja ndjekim rrugën pe Amerit sallallahu alaihi wasallam? Kur ne do të bëhena njerës të cilët do të përcjellin mesajin e pe Amerit sallallahu alaihi wasallam? Pra thirës da veqi në rrugë të Allahu zëleshanu. Ai personi cili dëshiron të takohet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ai duhet të jetë namazli. Vin një person te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a dhe i thot: "Ja Rasulullah, unë me të vërtet jëm në një gjendje shpirtërore të rëndë." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Çka ke?" Thot: "Më është kujtu se ti kur do të hinsh në xhenet, edhe unë më nuk do të takoj. Allahu e di unë ku do të jem." Ti do të kesh vendin e caktuar në xhenet, pa dhe me hinë në xhenet. Unë çka do të bëj? Pa të pa ty, ja Rasulullah. Pra, me të vërtet e ka ndashur te për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Atër Muhammedin sallallahu alaihi wasallam i thot: "El mar'u ma'a man ahamba", au kema kal. Njeriu në xhenet do të jetë me atë që e do. Por, ka një transmitim i thot: "Të ndihmosh me namaz, me sejdë." Pra nëse duash të jesh me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në xhenet, ta takosh pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, duhet jo pesë kohë namaz me fal. Nuk bisedohet për pesë kohë namaz. Por edhe më tepër, me sejdë më të gjata. Ne të pyesëm vetën tonë, cëllën seshde, apo kur ndo një seshde e kina bot më të gjatë, se një minutë, apo se sa me thonë tre herë subhanë, rabbi e l'ala. Normal, kur je me gjemat, ndryshon, po kur je vetë, ku shkonë? Pse nuk thu, për shembull, në shpinë tënde kur falesh, nuk të shef askush, që mos mendoj dikush, për shembull, para të tjerëve të falesh gjatë, bien sejdë dhe rrish gjatë. Pse nuk arrij gjatë? Pse nuk thu, subhana rabbi el a'la, pa numër? Pra, me të vërtet, njeriu, si thot Allahu Zëleshanu dhe në Kuran, wasjud waqtarib. Ber në sejdë dhe afrohu. Pra, afrimi tek Allahu Zëleshanu është me çka? Me sejdë. Me sejdë. Pra ndaj, për muslimonin nuk duhet të vi në shprehje, a mos e falë namazin. Për pesë kohë namaz. Nuk ka. Prandaj, ka raste edhe tjera, në një rast për shembull, dikush në një luftë për luftave ka qenë kjo, e ka pas barkin pak si të mafë. Edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i ka rreshtu. I ka rreshtu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për namaz më flasëm, por edhe jashtë namazit kur i ka rreshtu nuk e ka dashur safin apo rreshti të jetë i shtremët. Ka dashur vazhdimisht që muslimanët të jenë me disiplinë.
jo pa disiplin. Ave shkon pe Amiri sallallahu alaihi wasallam, ave i thot. Shkom ambas. A i thot, po thot ja Rasulullah. Ama e ka dit ku e ka probleme. Problemi dhe thot të barku i ti. Te për barku e ka pas. Në regull, kur kthehet përsëri pe Amiri sallallahu alaihi wasallam, e shikon ai përsëri ka dal i safit. Kjera do më thamë, krejt, resht i drejt, aj, shkon edhe pakës e shtin për e meri sërë Allah vërë sërë. Edhe aj, thot, ja Rasul Allah, qëllimisht thot, të shihni se sa e kanë dashur Muhammed sërë Allah vërë sërë. Nuk kanë prit do një moment, do një rast që t'u jepët, që të shprehin dashurin dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe këti i kujtohet. E tash thot, kam rastin që të shfrytëzoj këtë moment. Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pakës mështeu, e unë mundi tash të thëmë që kërkoj hakur. Edhe i thot, ja Rasulallah, mlendove. Dhe Amiri sallallahu alaihi wasallam më i drejti për të gjithve, thot, merë hakur, më njerë, merë më hakur. A dhe ajë thot, e qonë për Amiri sallallahu alaihi wasallam këmishën, a dhe ki, që gjëja se ki t'ja marë hakur, a dhe ki, e përqafon për Amerin sallallahu alaihi wasallam. Për Amerin sallallahu alaihi wasallam i thot, pse e bore një gjëtë të tijë? Thot, ja Rasulallah, më shkujnë dërmend se tani është luft. Do të him në luft, sa më kujtohet luft e Uhudit. Apo Bedrit, po. Më një luft. Thot, ja Rasulallah, mund të unë të shkoj shehit, të jetë dita e fundit e jetës time në këtë botë. Prandaj, thot, unë deshta që goja ime të prek trupin tëndë, e nëse goja ime e prek trupin tëndë, ja Rasulallah, atërë unë jam i shpëtuar. Nuk mund të më kap zjari. Pra, sahabët kanë pas fat që ta shohin për Amerin sallallahu alaihi wasallam dhe të shprehin dashurin e tyre ndaj Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Por edhe ne kemi një rast pakas më ndryshe. Ne kemi për shembull rastin që ta ndjekim rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, siç kanë pas edhe këtë rast ata. Dhe për zjarmin, për mallin që e kemi se nuk munden ata shohën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe të bëjmë gjëra të cilat i kanë bërë sahabët, ne Allahu xhaleshanuhu do të na zaventsoj me ato që do të na mundsoj të takojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam bile në mahsher. Në mahsher. Mahsher ku i thon? Në vendin ku do të bëhena për të dhënë llogari para Allahut xhaleshanu. Aty Muhamedi sallallahu alaihi wasallam do të ndaje ujë. Ujin e që quhet haut, pishin. Do të kese një uj, pe Ameri sallallahu alaihi wasallam, special, që do të jep njërzve nga se njërzit do të kenë zjarmi të madhe, atë dit. Ai që do të pi uj nga hauti, pe Ameri sallallahu alaihi wasallam, që burimin e ka në gjennet, në Keuther që quhet, ne ty të adham Keutherin,
pra burimi i tij është në xhenet, ai ma nuk ka ecje. Ecje nuk ndjen as pak bëj. Ska ecje për ta. Pra, nëse ne e ndjekim rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, shprehim dashurinë ndaj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në forma të ndryshme, ja për shembull, një prej atyre dashurive është që edhe inshallah pas disa javëve do ta bëjmë një organizim mbështetje Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ta mbam në palatin e kulturës.